Paralajmrimet e Bashkimit Evropian për ashpërsim të masave ndaj Kosovës nëse bëhen veprime të njanshme dhe të pakoordinuara. Për profesorin Mazlum Baraliu janë të padrejta. Ai konsideron se BE-ja po sillet ndaj Kosovës me metoda të diktatit. Dhe ne do duhej që të relaksojmë marrëdhënet, por edhe ata do duhet të silleshin si vetëm si përfaqësues diplomatik në një vend sovran dhe i pavarur me të gjitha të drejtat dhe ingerencat që ja dedikon e drejta ndërkombëtare e Kosovës dhe ta respektojnë në këtë dhe mendimet dhe qëndrimet edhe veprimet që janë pozitive, janë frymën e ligjit, janë frymën e drejtësisë të shtetit të së drejtës. Qeveria i reagoi BE-s nëpërmjet të zëdhënësit të saj duke thënë se masat nuk janë zgjidhje. Në anën tjetër shtruhet pyetja çfarë masa ndërmori BE-ja ndaj Serbisë, e cila pas sulmit terrorist dhe paramilitar shpalli ditë kombëtare zije për tre terroristët e vrarë në Banjsk, krejunet të cileve Milan Radojičić e strehon dhe financon. Baraliu thot se BE nuk mund të sillet me Kosovën si me një shtet që nuk e pranon. Po në çfarë baze? Ata nuk kanë drejt, sepse nuk jemi në antar, kanë drejt ndaj Hungarisë për shembull. Po s'po e bëjnë, që po haptas ju ka dalë nga dora, nga politikat e Bashkimit Evropian dhe po koketon me Rusinë. Analisti i çështjeve të sigurisë Arben Dashevci tha për ETK-n se në aspektin e sigurisë nuk ka kushte më të mira se tash që të hapet ura e ibrit. Siguria private është plotësuar, siguria individuale është plotësuar, siguria publike është aty për të plotësuar kushtet dhe siguria nacionale që është për të gjithë është plotësuar bashkarisht me sigurinë kolektive që do të thonë NATO dhe 33 shtete kujdesin për këtë republikë, por edhe për këtë urë që mos të ketë eskalime. Ata që e kanë sulmuar Republikën e Kosovës nuk gjinden më në Republikën e Kosovës. Ndërkaq sa u përket deklaratave të BE-s lidhur me veprimet e qeverisë për hapjen e urës për çarkullim të automjeteve, Dashevci tha se qeveria duhet të gjejë mënyrën për koordinim, në mënyrë që të mos krijohen probleme diplomatike me aleatët.